Ish lideri i lëvizjes vetë vendosi Albin Kurti deklaron Tiranë se Bashkimi Evropian ka përcaktuar lojën gjeopolitike për dobësimin e ndikimit të Rusisë në Ballkan, më të rëndësishme se pavarësinë e Kosovës. Shpërbërja e Bashkimit Sovjetik rezultoi me një oktapod të madh. Federata Ruse është koka e oktapodit, ndërkaq tentakulet e oktapodit janë Belorusia, Ukraina Lindore, Transnistria, Gagauzia, Kirgizia, Armenia, Osetia Jugore, Abhazia. Shkatrimi Jugoslavis rezultoi me një oktapod të vogël, ose më mirë them me një kuadripod, jo me një oktapod. Ku koka e këti kuadripodi është Beogradi, Serbia, Brukseli dëshiron që të ndaj kuadripodin prej oktapodin. Mirë po, kuadripodi po thot që të distancohem nga mama ime, duhet mi forcosh tentakulet këtu në Ballkan. Por duke folur në takimin e vetëvendosjes me mbështetësit shqiptar, Kurti tha se Ballkani nuk ka paqe pa shqiptarët dhe luftë pa serbët, ndaj edhe kërkoi që dobësimin e ndikimit rus në rajon të mos e vuajnë shqiptarët. Në Ballkan nuk ka luftë pa serbin, edhe nuk ka paqe pa shqiptarët. Kudo ku ka luftë në Ballkan, gjithmonë e gjeni serbinat. Natyrisht kundër shqiptarëve. Por edhe në asnjë marrëveshje që është bërë, po si gjetet shqiptarët nuk ka paqe. Ndërkohë, kryetari i lëvizjes vetëvendosje Visar Ymiri tha se me Zajednicën Serbia po na merr trepçën e resurset ekonomike. Mënyra se si është konstruktuar Zajednica përveç këtij karakterit ndarës që ka, që ndon Republikën e Kosovës, domethënë dhe që krijon një entitet autonom përbrenda Republikës së Kosovës, e ka edhe karakterin e vet diskriminues ose përjashtues për tjerët që jetojnë në Republikën e Kosovës, sepse thuhet aty që Zajednica do të jetë përgjegjëse dhe do të përfaqësojë dhe mbrojë vetëm interesat e serbëve që jetojnë në Kosovë. Mbështetësve shqiptar, tre liderët e lëvizjes vetëvendosje argumentuan gjendrimet politike për zhvillimet në Kosovë.